ku do të akomodohen të gjitha fluturimet transoqeanike që Shqipëria si ka pasur gjerë mësot, dhe që pasagjerët shqiptar, ata që jetojnë këtu apo diasporës apo dhe vizitorët, kanë mbushur aeroportet e tjera të rajonit, si Vjenës, Istanbulin, Romën e tjerë. Tashmë do të fluturojmë nga aeroportet tona. Ka qenë një aeroport ai i Rina City vetëm në vend me 13.000 metra katror terminale. Sot kemi 40.000 metra katror terminale. Kemi 9 vend parkime të reja, dy prej të cilave janë të destinuara për ato avion që bëjnë udhëtime transoqeanike. Dhe gjitha këto ndodhin vetëm Rinas, ndërkohë që aeroporti i Vlorës ka një ecurit shkëlqyer dhe në fund të këtij viti, pra në dhjetor, do ta kemi plotësisht të dorëzuar për të vazhduar pastaj me fazën e certifikimit dhe vitin tjetër në këtë kohë do të ngrihen dhe do të ulen avionët e parë edhe në Vlorë. Ndërkohë që gjatë muajit maj do të hapen dy gara ndërkombëtare për dy porta. Një port nga ajri dhe një port nga deti. Hapim garën ndërkombëtare për ndërtimin e portit të ri të Durrësit në Porto Romano, duke filluar kështu një epokë të re për industrinë detare. Një epokë e re e cila përfshin dy porte moderne, portin e ri të Durrësit, portin e ri të Vlorës në Triport, dhe dy marina akoma më moderne dhe elitare, atë të Durrësit dhe atë të Vlorës, për të vazhduar më pas me gjitha planet tona për Shëngjinin dhe për Sarandën. Por në ndërkohë, siç u thash, kemi edhe një garë tjetër ndërkombëtare, atë të aeroportit të Gjirokastrës, porta e katërt, e cila e nisëm si proces për Sarandën, por në një komunikim shumë intensiv me Ministrinë e Mjedisit dhe Turizmit, arritëm në konkluzionin që ishte pamundur që ky aeroport të ndërtohej në Sarandë për shkak të zonave të mbrojtura dhe densitetit turistik që kemi atje, dhe kështu u spostuam në një zonë të sprovuar për sa i përket korridoreve bajrore, ajo e Gjirokastrës. Dhe për më tepër, ky aeroport do të shërbejë edhe Malsisë, zonës Tepelenës, Gjirokastrës, që është një nga qytetet e mbrojtura nga UNESCO, por edhe gjithë zonës bregdetare të skajit jugor, pasi lidhen nga një tunel, nga tuneli Skërficës, dhe i duhen vetëm 35 minuta nga aeroporti Gjirokastrës deri në Sarandë pasagjerëve në të ardhmen. Gjithashtu, ka dhe një zhvillim tjetër përsa i përket aviacionit civil, që ka të bëj me zhvillimin e 9 sektorve që nuk i kemi pasur deri dje. Ngritja e një akademie për përgatitjen e të gjithë kapaciteteve njerëzore që do të duan për të operuar në këto aeroporte apo dhe në industritë e lidhura me këto aeroporte, do të jetë një risi tjetër që do të vijë gjatë këtij viti. Në shtator do të kemi një akademie e cila mbështetet nga ICAO, dhe nga ana tjetër, sigurisht që është më e rëndësishme edhe në Tiranë, edhe në Vlorë, ne do të kemi ngritjen e hangarëve për të filluar përpunimin e mirëmbajtjes të avionëve, që deri më sot nuk e kemi pasur në vendin tonë. Në ndërkohë, nuk duhen lënë me një anë, e di që thashë do zgjatem, po është lista. Nuk duhen lënë me një anë të gjitha arritjet infrastrukturore që kemi. Ky do të jetë një vit me shumë dorëzime veprash dhe me shumë hapje të kantiereve të reja. Të gjithë më pyesin nëse e kam seriozisht kur them që Thuman Kashar, një nga akset rrugore pjesë e korridorit blu, por një nga akset rrugore më kyçe të këtij korridori, pasi do të jetë ajo që do të shpëtojë një herë mirë të gjithë trafikun që prej vitesh me të vërtet e kemi pasur problem trafikun që shkon apo që vjen nga Veriu dhe zonën e Rinasit. Po, e kam seriozisht, në 30 qershor Thuman Kashar do të jetë një aks i përshkrueshëm. Ajo do të jetë dita ku çdo automjet do ta përshkojë atë aks, dhe për më tepër ne me shumë gëzim do t'ja dorëzojmë policisë shtetit që të nisë operacionet dhe të ketë monitorim të plot. Gjithashtu, në 30 qershor, por do t'i koordinojmë. Nëse Thuman Kashari do hapet në 30 qershor, atëre tuneli Llogaraz do hapet një ose dy ditë më pas, pasi dhe forcat tona duhet jenë përqendruara. Do të hapim tunelin e Llogaraz. Tunelin e Llogaraz që, në opinionin tim, është perla e infrastrukturës shqiptare. Një tunel për 6 kilometrash, quhet long range, përsa i përket tuneleve europiane, një tunel që unë do të ajshuaja një vepër harti, edhe për shkak se geologjia në ka ndimuar atje, ndryshe totalisht nga tuneli i Murizit, por edhe i tunel do dorëzohet brënda vitit 2024, duke mbyllur një herë mirë rrugën e Arbrit. Të gjitha këto
janë ato vepra që ne kemi nisur, ato vepra që mbaheshin sirtar, ato vepra që nuk e di pse konsideroheshin ëndra, ndërkohë që janë punë publike, që duheshin kryer prej vitesh, pasi impakti ekonomik indirekt që këto korridore kanë, korridori blu, korridori 8 që është në ndërtim me sipër, aeroportet, portet e gjithçka tjetër është me të vërtet i pamatshëm. Duhet pasur parasysh që energjia gjithashtu është një kolon e rëndësishme e turizmit dhe në bashkëpunim me gjithë kryetarët e bashkive, ne kemi identifikuar ato zona të cilat mund konsiderohen delikate, përsa i përket edhe numrit të shtuar turistëve gjatë sezonit, si shta dhe Mirela që është zgjatur dhe ne jemi të lumtur që nisë që në prill dhe përfundon në nëntor, por nga ana tjetër janë zona delikate edhe për shkak të relievit, edhe për shkak të një situate energjetike e cila është e trashëguar dhe me të gjithë punën që është bërë në këto 10 vite, sigurisht ne kemi akoma shumë punë për të bërë përpara. Por kemi një përqendrim forcash, 1500 elektricist do të jenë në dispozicion gjatë gjithë sezonit për të ndërhyrë për çdo lloj problematike, për të mos pasur vonesa mbi të gjitha, dhe nga ana tjetër OSHE ka marrë masa për të investuar në të gjithë ulësirën perëndimore dhe në zonat veriore dhe verilindore ku kemi nuklat e zhvillimit turistik. Do desha të identifikoja një gjë të fundit, megjithëse kam një listë të gjatë, por duhet ta mbyll sa më shpejt. Dua të identifikoj një bashkëpunim të shkëlqyer me sektorin privat. Është porosia e kryeministrit që gjithë ministrat janë të qartë që duhet jemi sa më pak burokratik. Kemi nisur një proces rinxhinierimi të gjithë inspektorateve për mos shqetësuar më biznese duke i shkuar secili për ditë dhe nga një herë. Dhe jemi munduar që të jemi sa më të sakt për të kryer detyrën tonë, pa lënë me një anë liçmërinë dhe pa lënë me një anë sigurinë e ofrimit të shërbimeve në të gjithë nivelet e sektorit privat. Me gjitha të duhet të identifikoj një bashkëpunim të shkëlqyër që kemi pasur 2 muajt e fundit. Pasi identifikuam verën e kaluar që ujrat e ndotura, që derdheshin në ujrat Larës, ishin një problem shumë i rëndë në të gjithë ulësirën perëndimore sidomos, morëm një vendim për miratimin e një akti normativ i cili detyron të gjitha subjektet të ndara sipas kategorive që të vendosin impjante para përpunuese të ujrave të ndotura. Me të vërtet, ka qenë një debat publik, të cilin e kemi mbajtur vetë ndezur, pasi kemi kuptuar që shumë e rëndësishme që para çdo vendimarrje të kemi një diskutim publik, të kemi dialog konstruktiv me grupet e interesit. Dhe sigurisht, mbasi i kemi bërë gjitha këto hapa, unë kam prej ditësh jam në teren me drejtuesit e AKUK dhe të task forces dhe dua të them dhe dua të falenderoj të gjithë subjektet që kanë treguar mirë kuptim dhe janë duke punuar intensivisht për të mbyllur këtë kërkesë të aktit normativ dhe për të filtruar të gjitha ujrat e ndotura, për të shpëtuar kështu ujrat Larës, që siçi ka Shqipëria, si ka asnjë vend tjetër. Shumë faleminderit për vëmendjen dhe ju duhet dini që ne jemi që të gjithë të gatshëm për të bërë punën ashtu si duhet gjatë këtij sezoni. Kryeministri. Përshëndetje, unë nuk po premtoj që nuk do zgjatem. Më vjen shumë mirë që sot jemi mbledhur me të gjitha nivellet institucionale të vendit, si dhe me përfaqësuesit e industrisë së turizmit, për të vendosur disa pika mbi i lidhur me sezonin turistik, ose më sakt lidhur me pikun e sezonit turistik, sepse tani më nuk kemi një Shqipëri të ndarë në një periudhë pa turizëm dhe pastaj në një periudhë me turizëm, po kemi një vend që faktikisht e ka të shtrirë në harkun e të 365 ditëve të vitit
aktivitetin që lidhet me turizmin. Ka që vërtet është kjo, sa që në periudën e parë të këtij viti, ne jemi përballur me një rritje befasuse për hir vërtetës të numrit të vizitorëve të huaj që kanë hyrë në Shqipëri, i cili në janar shkurt dhe mars të mbledhas bashku është 65% më i lartë. Ndërkohë që nëse shkëpusin vetëm marsin është mbi 90% më i lartë. Që do thotë që jemi përballë një zhvillimi shumë të shpejtë dhe një rritje të numrit të turistëve që zhgënjen të gjitha pritshmëritë më optimiste, në sensin që është edhe më e lartë se sa pritshmëritë më optimiste. Më kujtohet që në një takim me operatorët turistik, disa prej cilëve i shoh edhe këtu në Durrës, ata shprehen shumë të kënaqur që shifra e vizitorëve të huaj në Shqipëri kishte arritur 5 milion dhe unë thash pas 5 vjetësh mos u çuditni që do shkojmë 10 milion. Dhe shumë kush kishte arsye për ta vënë diskutim këtë parashikim që nuk ishte si hedhje falli ose si ato premtimet që shpeshherë hidhen në ajër nga njerëz që e bëjnë këtë gjë për të kërkuar vota apo për të kërkuar mbështetje dhe pastaj i merë era. Po ishte tamam si ato parashikime dhe rezultatet e zgjedhjeve që janë të bazuara në analiza faktike, në të dhëna konkrete dhe në projeksione trendesh që kanë pa diskutim një bazë shkencore. Mirë po, sot nëse më pyesni se ku do jetë Shqipëria 2030 në raport me numrin e turistëve, dhe nëse i kthehem objektivit ton shumë ambicios për të pasur 20 milion turistë në 2030-ën, kam shumë frikë se do të gaboja, pasi do të na duhet të shikojmë edhe këtë vit dhe vitin e ardhshëm për të pasur pastaj më shumë siguri për i projekcion 5 vjeçar. Në sensin që unë them se nuk është absolutisht marrëzi të mendosh duke parë si ka filluar ky vit që shifra e 20 milion turistëve do të arrihet shumë më parë, dhe që në 2030-ën kërkesa për Shqipërinë mund të arrijë deri në 30 milion. Kërkesa. Por kur flasim për këto projeksione dhe kur flasim për rritjen e kërkesës, duhet nga tjetër që të mos harrojmë asnjëherë ofertën. Çfarë ne ofrojmë sot dhe çfarë duhet bëjmë ne sot dhe vit pas viti që oferta jonë t'i përgjigjet rritjes dhe natyrës së kërkesës. Dhe këtu vijmë edhe tek arsyeja e këtij takimi dhe tek nevoja
për të kuptuar se sa e rëndësishme është ajo që bëjmë ne të gjithë në të gjitha nivellet e qeverisjes dhe në të gjitha shkallët e institucioneve nga njëra anë dhe në të gjithë ndërveprimin e sektorit privat nga anë tjetër, por në bashkëveprim dhe harmoni me njëri tjetrin për të garantuar që kjo kërkes të vi në rritje dhe të mos goditet nga mungesa ofertës apo nga cilësia e ullet e ofertës në një moment saktuar. Dhe duhet jemi shumë të shqetësuar për këtë rrezik. Siç duhet jemi shumë të vëmendshëm edhe shumë të kujdesshëm për të mos e lënë këtë prurje në rrjedhje të lirë. Sepse, e kam thënë dhe herë tjera, ne nuk na duhet një Shqipëri destinacion i turizmit masiv. Ne nuk na duhet thjesht të rrisim numrin e vizitorëve të huaj. Ne na duhet një vend që i ekuilibron të gjitha shtresat dhe kategoritë e turistëve dhe që arrin të formulojë një ofertë ku nuk janë numrat në pamje të parë ata që kanë rëndësi, po ku është cilësia e numrave. Qa do të thotë cilësia e numrave në këtë rast? Do të thotë që në varësi nga kapaciteti i konsumit të një turisti, përsaktohet pastaj edhe se sa interes ke dhe me çfarë pasojash e ushqen këtë interes që të kesh 1 milion turist më shumë që konsumojnë pak çdo ditë apo sa interes ke që të kesh jo 1 milion më shumë që konsumojnë pak çdo ditë, por të kesh 100.000 më shumë që konsumojnë shumë çdo ditë. Dhe dallimi midis të dyve është që ata 100.000 që konsumojnë shumë mund të sjellin të ardhura më shumë se sa ata 1 milion që konsumojnë pak. Por, nga ana tjetër, nuk e vendosin vendin, nuk e vendosin organizmin e vendit nën presionin e jashtëzakonshëm që lidhet me pastrimin, që lidhet me trajtimin e mbetjeve, sepse tjetër është të pastrosh dhe trajtosh mbetje për 100.000, tjetër është të pastrosh dhe trajtosh mbetje për 1 milion. Që lidhen pastaj sigurisht me presionin mbi infrastrukturën, me trafikun, me sigurinë e tjerë e tjerë e tjerë. Dhe për të mos u zgjatur më tutje me këtë temë që ne kemi një temë diskutimi të vazhdueshëm edhe që kërkon jo vetëm shtjellimin e vet deri në fund, por kërkon edhe adresimin e të gjitha pjesëve të veta, duke nxitur shumë më tepër investimet që sjellin zgjerimin e kapaciteteve për turistët që shpenzojnë më shumë, duke ruajtur natyrën dhe të gjithat pjesë të bukurive të vendit që janë të rejse pikërisht sepse janë të paprekura nga shtrirja e infrastrukturës për turizëm masiv dhe duke pasur parasysh se gjithë kjo duhet vije kombinuar me një rritje
shumë të ndjeshme të cilësisë së përgjithshme të shërbimeve. Sot ka një fakt që e them duke marrë shkas nga komentet e erëpastërshme që bëhen lirisht nga njerëzit, jo nga të gjithë fatmirësisht, që ne nuk na duhet aeroportet, ne nuk na duhen fluturimet, ne nuk na duhet sa turist erdhen e sa turist do vinë, dhe duke marrë një koment të dikujt që më bëri përshtypje një zonje në rrjetet bimë sociale që në një postim për tunelin e Llogarasë thoshte boll na lodhe me vrimat e tuneleve se populli do buk. Dhe shtonte meru me mësusit dhe jepu më shumë mësusve dhe me sigurisht e mësusve. Tani, e mora këtë koment sepse shumë e rëndësishme që të vazhdojmë të shpjegojmë gjëra që janë edhe normalisht pa asnjë nevojë për të shpjeguar, por që në këto kushte është e domosdoshme të shpjegohen sepse të gjithë njerëzit duhet të jenë shumë të vetëdijshëm se çfarë është turizmi për ne. Se çfarë do të thotë turizmi për ekonominë e tyre. Se çfarë do të thotë turizmi për pagat, për cilat njerëzit me drejtë flasin në mënyrë të vazhdueshme dhe i kërkojnë më të larta. Se çfarë do të thotë turizmi për pensionet, për cilat ka i diskutim historik, tradicional, a thua se rritja e pensioneve është çështje dëshire. A thua se mund gjendet në këtë botë ndonjë kryeminist apo ndonjë qeveri që s'do të rrisë pensionet. Por rritja e pagave dhe rritja e pensioneve lidhen me kapacitetin financiar që ti ke. Sepse nëse ti rrit pagat e pensionet pa marrë parasysh që ajo rritje do të thotë që ajo nuk është një herë, ajo është çdo muaj dhe në të gjitha vitet që vijnë, dhe pa marrë parasysh kapacitetet që ti ke për të gjitha vitet që vijnë, se mund të rrisësh pensionet dhe pagat në një moment dhe pastaj mund të çosh të gjithë popullin në një grop të madhe në një moment tjetër. Dhe lidhja mes këtyre është që nga turizmi ne kemi përfituar vitin e shkuar si vënd, jo si qeveri, jo si shtet, si vënd, 4.2 miliard euro. 4.2 miliard euro është një shifër shumë dhe me tënëse. Dhe atyre që pyesim po ku shkuan këto para, duhet të japim përgjigjen që këto para shkuan tek njerëzit në ratë parë. Vetëm numri i familjeve në Tiranë, në Durrës, në Vlorë, tani ka filluar të shfaqet si tendencë në Shkodër, por edhe në vendet tjera, që japin me qera apartamentet e tyre përmes sistemit Airbnb dhe që fitojnë të ardhura nga turist të cilët nuk shkojnë në për hotele, pasi po shohësh numrin e vizitorëve 10 milion, nuk përputhet me shtretrit që ne kemi. Është shumë largë. Ama shtretit që ne kemi në hoteleri, po jo shtretit që ne kemi në Shqipëri. Kështu një pjesë e madhe e tyre i drejtohen shtëpive. Dhe gjithë ky fond është një fond i pataksuar, është një fond i pat deklaruar në pjesën e vetë dërmuese, është një para e cila e gjitha e paprekur asnjë cent shkon tek familjen. Dhe është i konsiderueshëm. Qëllimisht ne kemi qenë shumë liberal dhe tërsisht të vetëdijshëm se
Nuk është ky momenti për të hyrë edhe tek ky fond dhe për t'i ngacmuar familjet me taksa për këtë pjesë. Po këto janë të ardhurat jashtëzakonshme që i vinë Shqipërisë. Një tjetër pjesë e këtyre të ardhurave ka influencuar në mënyrë shumë të ndjeshme pagat. Pagat e industrisë. Sot ne kemi një industri turizmit që është e gatshme të paguaj pas një lloj dallimi me Greqinë. Pjesën dërmuese të gjithë zinxhirit. Pa asnjë lloj dallimi me Greqinë. Me ndryshimin që nëse në Greqi një djalë apo vajzë duhet pastaj me atë pagë të paguaj qiranë, të paguaj transportin, të paguaj këtë atë atë, ndërkohë që një pjesë jo e vogël e djemave dhe vajzave që punojnë në sektorin e turizmit në Shqipëri kanë shtëpinë e tyre afër dhe kanë një nivel taksash dhe detyrime shumë më të vogël se sa që kanë në Greqi dhe për marë Greqin. Tani më për marë Greqin. Nuk e ka marë mërë para, sepse është një vënd shumë më i zhvilluar sa ne në turizm, dhe ka qene pamendushme mërë para që ne të bëtë krasoshe me Greqin. Sot ne jemi në këtë ligë të konkurencës. Sot ne kemi hyrë në Champions League-ën e konkurencës në turizm, dhe ky është sa një moment historik, aq edhe një moment sfidash të gjithanshme, sepse ne kemi hyrë në Champions League, por duhet të mbetemi në Champions League. Italia, Greqia, Spanja, Franca, Kroacia, Slovenia, kështu me radhë, nuk bien nga Champions League, nuk shkojnë në kupën UEFA, apo nuk shkojnë në të kupën tjetër të europiane, apo nuk shkojnë jashtë kupave europiane. Ne nuk e kemi të konsoliduar pozicionin tonë. Duhet ta konsolidojmë dhe jo vetëm duhet ta konsolidojmë, por duhet jemi çdo vit e më konkurues. Dhe për këtë arsye unë duhet ta shfrytëzoj këtë moment për t'i thënë të gjithë të rejave dhe trimve që janë jashtë. Shumë thjeshtë. Dhe që punojnë në sektorin turizmi. Ose që shkojnë jashtë për punuar në sektorin turizmi. Që kërkoni edhe? Pse rinë edhe? Sot, të gjithë hotelet, dhe tu janë disa për tyre, të gjithë hotelet, kanë vënde të lira, dhe kanë nevoj të madhe për punonjës të kualifikuar. Dhe ju që jeni punonjës kualifikuar, sepse punoni jashtë, pse e lini këtë boshllëk? Ashtu si kundër i them të tjerëve që historinë e pagave e dëgjojnë nga muhabetet, ta provojnë të shkojnë të trokasin tek dyert e hoteleve, të infrastrukturës turistike dhe të shohin që ka për ta mundësi punësimi. Por, sigurisht, që t'jemi shumë të vërtet, mundësia e punësimit në turizm sot nuk është asgjë, me mundësinë e punësimit në turizm nesër, pas nesër, duke marë parasysh se sa shumë investime janë në procese miratimesh nga kërkesat e sipërmarrjes private. Në Tiranë, në vijën bregdetare, dhe edhe më gjërë kur vjen puna për agroturizmin, apo kur vjen puna për hoteleri të nivelit lartë. Dhe të gjitha këto investime që janë masive kanë nevojë për
njerëz të kualifikuar. Dhe pa diskutim që vitet në vijim do të tregojnë vit pas viti që Shqipëria, fal kësaj fuqie që po merr nga turizmi, do të ketë kapacitetin të paguaj në industrinë e turizmit punonjës të kualifikuar pa asnjë ndryshim nga vendet e rajonit. Pa asnjë ndryshim. Do të ketë pagat më të mira në rajon për punojësit e kualifikuar në turizm. Sepse do të ketë mundësi ta bëj. Sepse do të ketë ardhura shumë herë më të mëdha se çka sot dhe jo mbas 20 vjetësh. Vitin e ardhshëm, vitin tjetër pas vitit të ardhshëm dhe deri në 2030-ën fuqia e industrisë tonë turistike do të shumë fishohet dhe kapaciteti pagus industrisë tonë turistike për punojësit e vetë do të shumë fishohet. Kjo është pak për e sigurt. Nuk duhet të zgjatem me këtë pjesë më shumë, po duhet marë këtu një shëmbull shumë të jeshtë. Parë se sa të vija këtu, isha me një ndër arkitektët më me emër sot në botë, i cili është laureat i Pritzker Prize, që është Nobeli i arkitekturës, dhe që kishte ardhur në Tiranë nga Kili. Imagjinoni rrugën nga Santiago në Tiranë për të parë Tiranën. Dhe për të parë Tiranën me interesin e një personi që donte të kuptonte se çfarë dhe si po ndodh në Tiranë aspektin e transformimit. Dhe sot që flasim, ne kemi disa nga këta laureat të Nobelit të arkitekturës që janë të angazhuar me projekte në Shqipëri. Dhe projekte të tyre janë projekte të cilat lidhen me pikërisht industrinë e turizmit. Që nga vetëm lezhja e Pierinit, me që është dhe policia këtu edhe nuk mund mos të shkëpuz Pierinit nga tjerët me emër, vetëm lezhja e Pierinit ka dy Pritzker Prize, dy Nobelistë arkitekturës që përpunojnë me projekte për turizm. Alvaro Sizën dhe Toyo Ito. Dhe kjo është shumë domethënëse për të kuptuar se ku jemi duke shkuar dhe për të kuptuar se çfarë do të kemi ne në dispozicion pas disa vitesh këto projekte të marrin formë dhe se sa me dignitet dhe me qa kapacitetesh ndryshe ne do të qëndrojmë në Champions League e turizmit mesdhetar. Ne jemi një vend i vogël. Ne jemi një vend i vogël, por kemi një bekim shumë të madh. Prandaj unë them gjithmonë që Zoti kur bëri Shqipërinë e bëri ditën e diel kur ishte pushim. Edhe në 28.000 km katror ka futur çdo gjë. Dy deve, nën lumej, male, lugina fantastike, pasurinë në toksore, çdo gjë të mundshme dhe imaginushme për ta pasur në një distancë shumë shkurtër, Zoti ka futur në ardhën e Shqipërisë. Nuk e di në çfarë dite dhe çfarë intensiteti pune ka pasur atë ditë kur bëri shqiptarët. Por, kur bëri Shqipërinë, ishte e diel dhe kishte pushim. Kur bëri shqiptarët, ka qenë shumë i zënë me siguri edhe në një moment, stresi kanë zirë shqiptarët. Dhe nga i moment stresi, shqiptarët dollën aq sa t'jash zakonshëm kur janë vetëm dhe kur janë përbalë një sfide që nuk kanë kujt i drejtojnë tjetër përveç se forcave të veta,
të brëndshme si individ, hidhi ku të duash, s'ka problem, aq edhe t'i jashtëzakonshëm pastaj për të ngrënë me njëri tjetrin kur janë bashkë edhe s'kan vetëm. Po kjo është temë tjetër. Këtu po flasim për ne dhe turistët tani, nuk po flasim për ne dhe ne. Çfarë duan, çfarë thonë turistët kur vinë në Shqipëri? Kur i pyet çfarë pëlqen nga Shqipëria? Unë kam pyetur shumë, se kam pas mundësinë të takoj jo pak dhe përgjigjet janë njësoj. Janë absolutisht njësoj, ndryshon renditja. Ata befasohen nga fjala e parë është siguria. Dhe flasim për turistë që vinë nga Europë. Nuk flasim për turistë që vinë nga Somalia ose nga ndonjë front tjetër lufte. Flasim për turistë që vinë nga Europa. Dhe ndër ata që unë pyes, një pjesë e tyre janë për shkak detyrës që unë kam, turistë që normalisht nuk kanë arsye të ndjehen të pasigurt në vendet e tyre, po ja që ndjehen. Siguria. Dhe pastaj vazhdojnë fjalia. Del në Tiranë natën, s'ke asnjë ndjesi që dikush mund të vi edhe të bëj diçka ose të të shkurë orën nga dora ose të marrë çantën nga shpina ose të ngacmojë për një arsye apo për një tjetër, siç ndodh sot në shumë pika të kryeqyteteve të mëdha të Evropës, ku nuk ecet dot natën. E dyta është larmia e bukurisë. Ajo që po thosha më parë. Nuk është i vend që ti vjen dhe shef një gjë, një lloj peizazhi. Është një vend që ti mund të shohësh shumë lloje peizazhesh dhe pa pasur nevojë që të lëvizësh nga 1000 kilometra. Dhe pastaj ushqimi dhe pasërtia. Nuk ka kënaqësi dhe nuk ka krenari më të madhe për mua, sesa kur unë dëgjoj njerëzit që vinë nga jashtë dhe ndër pikat që rendisin që i bëjmë shumë përshtypje është pasërtia. Nuk ka një italian që vjen në Shqipëri në të gjitha nivelet. Në të gjitha nivelet. Që nga motra në nivelin e lartë dhe i tek të gjithë të tjerët që nuk thotë si ka mundësi ka që pasër. Si ka mundësi ka që pasër. Ne vetë jemi kritik për pasërtin. Ne e dim shumë mirë që ka shumë akoma për të bërë që të jemi vërtet ka që pasër, por ama ka dhe më keqë. Dhe ka dhe më keqë, andej në prato vënde, ku asë da shkon të mëndja se mua më shkon të mëndja, dhe përndaj jam marrë me këtë punë, po them shumë kujt nuk i shkon të mëndja, që Shqipëria do mund të hynte në listë për të qënë bashkë me këto vënde dhe madje që në disa gjëra do kishte një ofertë si kjo. Dhe sigurisht mikpritja. Tani, po ti marim me radhë, që do të bëjmë ne? Tani, ne do të bëjmë egzaktësisht ato gjëra që u thamë më parë dhe s'do t'i përsërisë nga ministrat dhe ministret. Ne duhet të bëjmë shmos që siguria të jetë simboli i Shqipërisë për turistin. Siç çdo mik kur futet në shtëpinë e shqiptarit, sipas kanunit, është në vendin e vet më të sigurt, kështu çdo kush që në Shqipëri duhet të ndjehet në vendin e vet më të sigurt. Dhe kjo është shumë e lehtë ta thuash, por shumë e vështirë ta bësh. Ne kemi bërë shumë progres në të drejtim, por e reja e këtij sezoni me grupin e quajtur TNT, që është trupa e ndërhyrjes teknike, e cila përfshin të gjithë bashkë, që nga policia e shtetit tek shërbimi i zjarfiksave, tek urgjenca shëndetësore, do të ndihmojë që sensi i sigurisë të shtrihet përtej faktit që nuk të ngacmon njëri në rrugë natën, por të jetë në çdo kur miku në shtëpinë tonë ka nevojë për i shërbim,
kur miku në shpinë tonë ka nevoj për ambulancën, kur miku në shpinë tonë ka nevoj për helikopterin, kur miku në shpinë tonë ka nevoj për ndimën të kse rezikohet jeta, për dikë që të vijë dhe të shpëtoj jetën, në për ato situatat, sidomos në zonët malore, ku ka ndodhur shpeshherë që humbasin rrugën për shkak të mos respektimit të atyre tabelave për zonat e rrezikshme, nga pamja gjeografike, apo në det, dhe në këtë aspekt, përgatitja që është bërë, synon që të arrisin sigurinë. Pastaj, nëse vim tek pastërtia, këtu janë gjithë kryetarët e bashkive, unë sigurisht i falenderoj sepse jam dhe në një farë mënyrë solidar me ta, domethënë e mirë kuptoj shumë edhe stresin e tyre, sepse e di shumë mirë se çfarë do thotë kesh Mirelën mbi kokë kur vjen puna për të ndjekur mbeturinat nëpër Shqipëri, por është bërë një gjë shumë e madhe e cila duhet të vazhdoj të përmirësohet në aspektin e pasrëtisë. Sepse një fjalë gojë është thuash nga 10 milion turistë do kemi 13 apo 14 milion. Por kini parasysh që do kemi 3 apo 4 milion më shumë që do të konsumojnë dhe do të lënë pas mbeturina. Është sfidë shumë e madhe. Nuk po zgjatem më tutje, se besoj që u zgjata mjaftueshëm, por dua ta mbyll me një element të fundit që është aksesi në bukuri. Se të flasësh për bukurinë e Shqipërisë është një gjë, për larmin e saj, por të garantosh akses të ka jo bukuri është një gjë tjetër, që do të thotë është infrastrukturë, që të japësh mundësi turistëve, vizitorëve që të prekin çdo vend dhe gjithmonë më shumë vende të këtij trupi të Shqipërisë që ka hire të jashtëzakonshme dhe që ka një larmi shumë të madhe bukuria. Pra, jo vetëm të krijosh rrugët për të shkuar, por të krijosh dhe mundësinë që ato rrugët janë sigurta, që lëvizshmëria në ato rrugët jetë aq sa mund të jetë në një sezon piku pa shumë ngarkesë që të shkatron nervat, dhe jam shumë i kënaqur personalisht njëherë, sepse personalisht është një ngarkesë shumë e madhe fluksi i mesazheve dhe i shfryrjeve që janë plotësisht mirë kuptuara të atyre që kalojnë drejt fushkrujës për të ardhur në pjesën më poshtë, pasi në korrik, në gusht dhe në vijim nuk do të kalojnë më andej nga kalonin zakonisht, ose mund të kalojnë dhe andej nga kalonin zakonisht, por do të kenë të hapur segmentin thuman kashar me standarde totalisht të tjera si pjesë e koridorit blu ose autostradës Adriatico-Joniane, që është projekti më i madh i infrastrukturës dhe që do të vazhdoj me segmentet e tjera në vijim për të pasur ne segmentin ton të autostradës që na fut në unazën mesdhetare të turizmit më në fund. Është shumë po ashtu kënaqësi që të hapim tunelin Llogaras, i cili do mundësoj një akses shumë më të shpejt, një akses shumë më të sigurt, një akses shumë më të këndshëm, do thosha, edhe pse panorama
e ardhjes vërdall në atë majën e Llogaras është e jashtëzakonshme, por edhe rruga e re me tunelin ka një akses në pamje të cilat ishin panjohura për ne më parë dhe që janë realisht spektakolare për çdo që do të kalojë andej. Ndërkohë që besoj në maj do të hapim dhe garën ndërkombëtare për aeroportin Gjirokastrës, i cili do të shërbejë të gjithë zonës së jugut. Belinda i tha arsyet pse u vendos përfundimisht Gjirokastra, duke u konsultuar edhe me ekspertizë ndërkombëtare e tjerë e tjerë, dhe nuk tha një arsye që nuk është arsye ndërkombëtare, është arsye kombëtare, sepse duke e vendosur Gjirokastër, jemi të bindur që do kursehet në mënyrë më këmbgulse edhe benzoli për avionët. Jam i bindur për këtë. Edhe pastaj Gjirokastra mund të dalë edhe me një brand vetin për ndihmuar aeroportet e tjera ndërkombëtare se si mund të harxhojnë më pak edhe të fluturojnë më shumë. E mbylla, besoj, uroj që të gjithë bashku do të jemi shumë të fokusuar në këtë sezon për ta fuqizuar imazhin e Shqipërisë, që tani më është totalisht një imazh tjetër, dhe nuk është një imazh tjetër sepse kemi arritur të shesim jashtë diçka që nuk e kemi, por është një imazh tjetër sepse kushdo që vjen duke shkuar mbas atij imazhi e gjen Shqipërinë edhe më të bukur se sa që tregojnë fotografit apo se sa që tregojnë videot që shikon dhe që janë arsyeja pse vjen. Dhe në këtë pjesën këtu është edhe kontributi i gjithëve ju e i gjithë tjerëve që janë këtu, dhe patjetër më vjen keq për ata që nuk duan ta pranojnë, po është puna e qeverisë. Është puna e regjimit. Regjimi ka punuar me largpamësi, ka punuar me strategji, dhe regjimi ka një aftësi ndër shumë të tjera që ata që luftojnë me regjimin nuk e kanë. Regjimi nuk fle. Faleminderit. Prezantimi masave për sezonin turistik, por gjithashtu dhe shpalosje e objektivave nga ana e kryeministrit Rama me Shqipërinë e vitit 2030, që sipas kreut qeverisë synon të mirëpres të paktën 20 milion turistë të huaj. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tornadot e fuqishme kanë sjellë dëme të konsiderueshme. 5 vet kanë humbur jetën me syre dhe një fëmijë 4 muajsh. Presidenti Joe Biden premtoi ndihmë federale. Të paktën 5 persona kanë humbur jetën në Oklahoma dhe mijëra të tjerë kanë mbetur pa energji elektrike për shkak të tornadove të fuqishme. Një fëmijë 4 muajsh është gjithashtu në mesin e atyre që humbën jetën. Sulpor, një qytet me rreth 5000 banorë në jug të Oklahoma City, është vendi më i goditur. Një autostradë kryesore në kufirin me Texasin u mbyll për shkak të automjeteve të përmbysura dhe linjave të energjisë të rrëzuara. 10 shtëpi u shkatruan në të gjithë shtetin. Spitalet raportuan më shumë se 100 persona të plagosur, sipas Departamentit të Menaxhimit të Emergjencave në Oklahoma. Guvernatori Sid shpalli gjendjen e jashtëzakonshme në 12 qarqe të goditura nga stuhia e fortë. Pavarësisht stuhive të shumta, disa pjesë të Oklahomës po përballen edhe nga thatësira. Qytetet Holdenville dhe Marietta gjithashtu janë prekur nga tornado të fuqishme. Autoritetet kanë për të ditur se zonat më të prekura do të rimbëkëmbëshin. Presidenti Amerikan Joe Biden ka ofruar mbështetje të plot federale për njerëzit dhe vendet e prekura. Vetëm të premten, e javës e kaluar, u raportuan 78 tornado, kryesisht në Nebraska dhe Iowa, dhe 35 të tjerë në Texasin Veriorë dhe Missouri.
Edhe pse në moshën 93 vjeçare, shkrimtari Zef Doda ka sjell për jetimet e tij të qëndrimit në burgjet komuniste një libër të veçantë. Pavarësisht moshës që mban mbi supe, ai nuk i ndahet librit. 93 vjeçari Zef Nikol Doda nga Mirdita ka botuar librin e tij të tretë për Mirditën, ku kam le, ku kam gjak e origjinë. Promovimi i librit u zhvillua në bibliotekën Gjergj Fishta në Lezhë me pjesëmarrjen e personaliteteve të ndryshme, miqve dhe familjarëve të 93 vjeçarit. Në fokus të librit, autori flet për kohën e regjimit të errët komunist, ku nga 1952 deri në 1961 ka qëndruar në burgjet dhe kampet e punës, ku ishte i dënuar. Kam shkruar për shembull për John Markajt, për Abad Doshin, për Ahmet Zogun, për Kajak Barakari, për sa se përshemë, në kam një katë linjen ma tepër, kam qenë i dënuar nga rezimi komunist, ato, dhe ajo ka qenë të lisoria. Ta afrëm dhe miqtë autorit vlerësuan për pjeket dhe kontributin e ti në fushën e letërsisë. Për munges të këtyne rëfimeve, të kësaj rëfimtarie që është burimore, originale, autentike, si që është libri i Zefit, sigurisht që ka sjell pastaj një mungesë shumë të madhe edhe në këtë zhanër, këtë gjini të shkrimësisë, të shkrimtarisë sot. Pavarësisht njerëzve, rrethanave, ngjarjeve apo vështirësive që janë përpjekur t'ia presin krahët, ai me punën e tij, me ambicien, ja ka dalë të mos dorëzohet kurrë. Zef Doda u lind me 24 qershor 1932 në fshatin Rasi But në Kashnjet të Lezhës dhe në vitin 2010 botoi librin e tij të parë Ditar në kujtes. Dhe ishte kjo gjithçka për këtë edicion, me u takofshim.